Në Shtetet e Bashkuara, radhët e gjata të pritjes për vaksinat e pakta kanë karakterizuar procesin e imunizimit, por drejtuesit e kompanive farmaceutike i thanë Kongresit të martën se po shtojnë furnizimin me vaksina në mënyrë drastike. Jemi të vetëdijshëm për nevojën për të vaksinuar më shumë njerëz me më shumë shpejtësi dhe kemi punuar shumë për të arritur ndjeshëm prodhimin. Zoti Yang tha se kompania e tij ka arritur prodhimin dhe ka shtuar linjat e prodhimit. Si rezultat i këtyre përmirësimeve, ne presim të arrisim numrin e dozave nga afërsisht 4 deri në 5 milionë në javë në fillim të shkurtit në më shumë se 13 milionë në javë nga mesi i marsit. Presidenti i kompanisë Moderna, Stephen Hogue, i tha Kongresit se edhe kompania e tij ka arritur shumë prodhimin. We have doubled our monthly deliveries since the end of 2020. Kemi dyfishuar prodhimin ton mujor që nga fundi i vitit 2020 dhe po synojmë të dyfishojmë përsëri në më shumë se 40 milion doza. Deri në fund të korrikut, të dyja kompanitë së bashku presin të prodhojnë 600 milion doza, të mjaftueshme për të vaksinuar 300 milion njerëz me të dyja dozat. Një vaksinë tretë mund të prodhohet së shpejti nga kompania Johnson & Johnson. Ajo do të jetë me vetëm një dozë dhe nuk do të duhet të mbahet në temperatura jashtëzakonisht të ftohta si vaksinat e tjera. Kjo vaksinë është 85% efektive ndaj sëmundjes së rënd, pak më pak se dy vaksinat e tjera, por gjithsesi shumë e mirë, thot eksperti i vaksinave nga Universiteti Johns Hopkins William Moss. Dhe nëse mund të merret me një dozë të vetme dhe të ruhet thjesht në temperatura frigoriferike, ky është një plus i madh për shumë vende. Administrata e ushqimit dhe barnave konfirmoi të mërkurën se vaksina Johnson & Johnson është e sigurt dhe efektshme. Megjithatë, shumë vende do të duhet të presin për vaksinat. Kompanitë mund të rrisin prodhimin, por vendet me të ardhurat të larta kanë rezervuar pjesë më të madhe të vaksinave për këtë vit, thot kreu i Njësisë për Shëndetin në Komitetin Ndërkombëtar të Shpëtimit me Fsin Tasama. Although this announcement is welcome news, edhe pse ky njoftim është një lajm i mirëpritur, do të ndihet efekti mbase drejt fundit të vitit 2021 ose 2022. Kur të ketë një volum domethënës të disponueshëm për vendet me të ardhurat ulta. Kompania Pfizer shiti 40 milion doza këtë vit për strukturën e mbështetur nga Organizata Botërore e Shëndetësisë COVAX për vendet me të ardhurat ulta. Johnson & Johnson shiti 100 milion. Të tjera vaksina po vijnë nga kompania AstraZeneca, por ekspertët thonë se do të duhen shumë më shumë fabrika vaksinash në mbar globin për të vaksinuar të gjithë popullsinë e botës prej 7.8 miliard njerëzish.